Surprizon Rogerti, zbulon 5 finalistët sipas mendimit të tij. Rogerti u pyet nga Miri se kush janë 5 finalistët sipas mendimit të tij në Big Brother. Rogerti: "Unë mendoj që do të jenë 4, por me që po më kërkohen 5, atëherë ata janë Miri, Rogerti, Selin, Juela dhe Brikena." Ndërsa për finalistin e parë, u shpreh se Miri duhet të jetë i pari dhe do ishte shumë i kënaqur më shumë për Mirin se sa për veten e tij. Rogerti: "Miri e meriton finalen më shumë se sa të gjithë ne, ai më ka mbështetur, më ka sjellë qetësinë, jemi ndoshta dyshja më e fortë në historinë e Big Brotherit." Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.